Kam mbetur më pak se një javë nga takimi i 17-18 tetorit të Këshillit Evropian, ku Shqipëria shpreson të marrë një po për hapjen e negociatave, por kryeministri Rama duket se ka të zymt parashikimin. Në një intervistë për gazetën The Irish Times, kreu i qeverisë pranon se nuk është optimist. Nuk ka shumë për të qenë optimist me atë që po ndodh sot në Europë. Unë jam optimist për të ardhmen e vendit, por jo për atë që do të ndodhë javën e ardhshme. Rama nuk e lidh pesimizmin e tij me situatën e brendshme në Shqipëri apo gjendjen e institucioneve në vend. Problemin e gjente dinamikat mes vendeve anëtare të Unionit, duke pikturuar popullin e tij, thot gazeta irlandeze, si një viktimë të mosmarrveshjeve të BE-s. Ne jemi dëm kolateral. Nëse ka bombardime diku dhe një kopsht goditet, ne jemi kopshti. Pa kënaqësinë e tij me Europën, Rama shprehu edhe përmes një mesazhi në Twitter. Nëse Franz Kafka apo Ismail Kadareja do të kishin pasur mundësinë të ndiqnin nga brenda këtë procesin e vendimarrjes së BE-s, për të thënë po, ajo për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut, do të kishin parë se si realiteti e konkuron edhe fantazinë e tyre të pakonkurueshme. Pra Irish Times ka folur dhe kryedemokrati Basha që ndonë se thotë se mbështet hapjen e negociatave me Shqipërisë dhe BE-s, problemet i evidenton tek gjendja në vend. Shqipëria është ndoshta vendi i parë në historinë moderne pa një gjykatë supreme, pa një gjykatë kushtetuese, pa një prokuror të përgjithshëm, me një parlament me vende të paplotësuara dhe një kryeministër që vendos me dekret pa ndonjë kufi institucional të pushtetit të tij. Bundestagu Gjerman ndonë se votoi pro hapjes e negociatave me Shqipërinë, kërkoi plotësimin e një serie kushtesh para se Tirana të ulet në tryezën e bisedimeve me Brukselin. Holanda, një tjetër vend skeptik, kërkon që Shqipëria të bëjë më shumë me luftën kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Vendimtare do të jetë Franca, që deri më tani ka heshtur, por mediat ndërkombëtare raportuan se Parisi kërkon ta shtyjë për vitin tjetër fatin e Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut, ndërsa kërkon fillimisht reformimin e vetë Unionit para se të vazhdohet me zgjerimin.